Vetëm mos harrojmë diçka. Me ç'duket, me çfar po bëhet. Basha pas ka bërë aktin më të madh në opozitën shqiptare në vitet e fundit, që hoqi Sali Berishën nga grupi parlamentar. Ky pas ka qenë akti i jashtëzakonshëm, se te këta njerëz u nuk quaj trimëri që po prishin parlamentin. Jo. Që po çakordojnë parlament sepse ka dhe instanca. Ka një të vërtet të madhe. Për arsye në vetme që opozita, kryetarja e kuvendit, ka të reguar që nuk dita menaqoj parlamentin tonë. Unë mendoj që në kushtet që Shqipëria është luks shumë i madhë që kryetarën e kuvendit të asjedhësh në këtë formë si është sjedhur. E uli shumë stek në Zotin Meta. Ma, jo më duke të një që e frustruar nga Berisha. Absolutisht. E uli Zotin Meta e jashtë zakon një stekën, tërsa Zoja Nikola e ka uli shumë më tepër. Për arsye e parë nuk kupton funksionimin e parlamentit, e dyta duhet të bëra largohej. Dhe treta që është gjë më kryesore, ajo nuk arrin të kuptoj që në momentet caktuar ajo zëvendëson presidentin e vendit. Dërsa ajo vepron thjesht si të themi, si inerci e Zotit Rama. Është më mirë se presidenti. Absolutisht. Është ndoshta një kapitull tjetër. Një kapitull tjetër dhe një shqetësim i jashtëzakonshëm është që ky njeri reagon vetëm në pjesën e vox popit thjesht. Po, tek në samit kur është pyetur, ka thënë diçka sikur fliste për të themi parlamentin e Moldavisë që duhet të kthehen në normalitet. E mbaj mend vetëm një herë foli për kryengritjen e Spaçit. Po, por ai duhet të drejtohet me një letër publikut. Ai ka tagër edhe brenda kushtetutës që të drejtohet. Në një farë mënyrë të testoj dhe veten e tij moralisht. Se ka kaluar, po kalon një vit e ca, dhe ai në këtë moment duhet ta mbylli mirënjohjen për majorancën. Tani është presidenti i shqiptarëve. Me çfarë shikoj? Politika e tij për të zgjedhur këtë diplomacinë presidenciale është krejtësisht jashtë realitetit. Ashtu si zonja Nikola që ka zgjedhur të bëjë udhëtime e që e shmang parlamentin vazhdimisht. Dhe në mendimin tim duhet shfryr opozita me të themi me kauzat e saj, me komisionet e timore, që unë besoj që do, me nivelin që kanë ata, me përplasjen që kanë ata, do i shfrynin rrugës, ashtu si shndodhe me pjesën e incineratorëve që u përplasën.